Logika që pse po bëhen të gjitha, pse po bëhen me njëherë, pse po shkojnë kaq thellë, është një logikë dritë shkurtër. Ashtu si kundër është dritë shkurtër logika, që këto reforma po pengojnë entuziasmin dhe zhvillimin ekonomik dhe po thellojnë varfrinë. E kundërt është e vërtet. Këto janë reforma kundër varfrisë. Janë reforma që zgjidhin një problem të kahershëm dhe të trashëguar. 25 vjet e kemi trajtuar varfrinë me lëmosha. Gjithë masat e marra që nga reforma tarifore tek amendimi kodit penal, tek shlyerja më shumë se gjysmës të borxhet akumuluara nga prodhuesit e vegjël. Brenda aprillit 2015 likuidohet gjithë borxhi ndaj prodhuesit e vegjël.